Përshëndetje të dashur miqë të një ditë e re. Në një vizitë tek jemi në Fakultetin e Mjekësisë këtu në Kryeqytet, edhe jam shumë e emocionuar që të kemi përballë në fakt sot jo vetëm një dekan të fakultetit, por edhe një kirurg të përgjithshëm. Bëhet fjalë për profesor Xheladin Draçini. Përshëndetje profesor, faleminderit që pranuat ftesën. Mund të kërkoj ndjes në fakt që për të angazhimeve ditore e gjithet kohë edhe për ne. Kështu që kjo është shumë e rëndësishme për mirë dita dhe unë ju falenderoj shumë që jeni sot me ne në fakultet. Profesor, ka disa pikpyetje sigurisht, por edhe ka pak informacion. Kjo është edhe arsyeja e kësaj vizite sot. Në prag të zgjedhjeve të maturantëve, është edhe eventi një student për një ditë. Si të flasim pak për këtë? Atëre, eventi student për një ditë ka 3 vjet që bëhet zhvillohet në fakultetin tonë. Ka lindur nga një ide thjesht për ta bërë të dukshëm strukturën tonë akademike ndaj maturantëve, të cilët në fakt e kërkojnë shumë degën e mjekësisë. U bë vite që janë mira kërkesa nga ana e maturantëve, të cilat sigurisht plotësohen mbi bazën e listës së meritës, pra tek ne sigurisht fitojnë më të mirët e tyre. Por ishte e rëndësishme që ata përtej asaj çfarë kishin dëgjuar ta shikonin me sy. Një ditë dhe morëm këtë ide ndoshta edhe nga eksperiencat e universiteteve të tjera europiane. Eventi student për një ditë zhvillohet në mënyrë të thjeshtë. Është një procedurë aplikimi, e cila vazhdon për më shumë se sa një muaj, pra bëhet eventi publik, është online dhe të interesuarit regjistrohen. Pasi regjistrohen, ditën që vinë këtu, mbas një takimi me këshillat tona studentorë dhe njëkohësisht me drejtuesit të fakultetit, ata ato ditë bëhen pjesë e procesit mësimor njësoj si gjithë me studentët e tjerë. Por formati është i tillë, pra studentët tanë, të vitit të tretë, vitit të katërt, madje studentët tanë më të mirë, i shoqërojnë ata në të gjithë ditën e tyre mësimore. Pra ata i bashkëngjiten njërit nga studentët, ndoshta nga një herë më shumë se sa, pra janë dy për shumë që shkojnë bashkë me një student, dhe ndjekin, i shoqërojnë dhe ndjekin laboratoret, leksionet, gjatë gjithë ditës, deri në orët e pas ditës, orën, po themi në cilën përsëritim, lidhen në fakultet, dhe marrin një kohësisht dhe një certifikat, po themi mirë njohje për praninë e tyre atë ditë aty, dhe shpresojmë gjithmonë që kjo për ata të jetë një nxitje që gjithsesi ta kërkojnë në mjekësinë. Numri të interesuar ka ardhur në rritje. Këtë vit ishin 57 të interesuar, natyrisht regjistrohen pak më shumë, por kuptohet, nga të gjithë qytetet e Shqipërisë. Dhe këtu gjejnë një atmosferë të ngrohtë me fjalë, shikojnë të gjithë ambientet tona, ndjekin procesin mësimor dhe sigurisht interesi i tyre rritet. Ajo çka dua të them, edhe që më ka dhënë gjithmonë kënaqësi, është që mes tyre ne gjejmë në vitin e vijim gjithmonë student. Pra janë student të cilët kanë ardhur këtu atë ditë dhe pastaj ne i shikojmë që janë dhe fitues në procesin e konkurimit. Që është gjë shumë e mirë, kështu që është edhe uroj që të jenë gjithë, domethënë. Po është një shembull për ata që duan në të ardhmen të bëjnë një gjë të tillë. Nuk është që flasim për një fakultet i cili ka një histori më shumë se gjysmë shekulli. Patjetër. Edhe ka tituj kombëtar dhe ndërkombëtar. Mësojmë pak më shumë rreth kësaj. Atëherë fakulteti i mjekësisë është themeluar në shtator të vitit 1952. Sigurisht ka kaluar dinamikën, po themi, të kalimit nga pjesë e një instituti mjekësor, pastaj në Universitetin e Tiranës, sot pjesë e Universitetit të Mjekësisë, por gjatë gjithë kësaj periudhe ka ruajtur një integritet dhe një nivel për një përfaqësimi ekselent akademik. Sigurisht është forumi bazë në cilët janë formuar mjekët, stomatologët dhe farmacistët për dekada të tëra. E përmendët me të drejtë dhe për këtë jam shumë krenar që fakulteti është i dekoruar me urdhrin Naim Prashit klasit parë dhe njëkohësisht me urdhrin Deri Kombit në vitet recente. Ndërkohë që besoj që ka qenë kontribusi kryesor për formimin e sistemit shëndetësor që ne kemi sot. Në kuptoj. Nuk o, duhet prekim pak edhe një temë që është me kuriozitet të madhe. Ne do të prekim nga afër pak më vonë edhe investimet që janë bërë në përsalla të ndryshme, do t'i pasqyrojmë ato në përmjet ditë e re dhe një vizitë tek, por a kanë lidhje, profesor, të gjitha këto investime që ju keni bërë me student, me protestën e studentve, apo janë investimet të cilat janë parashikuar për para se protestat të ndodhte? Ju falenderoj për interesimin dhe për pyetjen. Sigurisht, ju e kuptoni që fakulteti ka pas gjithmonë një strategji.
Pra ka pas gjithmonë një strategji zhvillimore e cila drejtohet në ato, po themi, drejtime kryesore të punës akademike, që për ne janë formimi studentëve, por njëkohësisht edhe kërkimi shkencor që mbështetet mbi pedagogët tanë. Në Fakultetin e Mjekësisë kemi rreth 200 pedagog, nga cilët pjesa më e madhe janë kategorisë profesor, të cilët janë pjesë aktive e të gjithë spitaleve universitare të Tiranës. Dhe për te proceset pedagogjik janë faktor shumë i rëndësishëm në drejtimin e spitaleve tona universitare, të drejtimit punës në shërbimet tona universitare në gjithë spitalet universitare të Tiranës. Atëherë e kuptoni që kjo shoqërohet me një punë të madhe, me një kërkim shkencor të mirëfill klinik në radhë të parë. Pra janë rreth 3.300 pacientësh, të cilët janë në dispozicion dhe të studentëve tanë. Për këtë arsye, studentët tanë kanë një pasuri të madhe të punës klinike me pacientët dhe mbi të gjitha qëndron dhe një infrastrukturë. Studimet tona ndahen në dy cikle, në ciklin e parë dhe në ciklin e dytë studimeve. Cikli i parë është i ashtu quajtur për lëndë paraklinike ose lëndë bazë, ku hyn anatomia, fiziologjia, farmakologjia. Për të gjitha këto, përfshirë dhe lëndët që bëhet në vitin e parë, platforma dhe vizioni zhvillimor, jo vetëm imi personal, por dhe i fakultetit prekos, shkaqon zhvillimin e laboratorëve. Ndërkohë, për sa i takon kushteve të studentëve, ne kemi një veçori se kampusi ynë është mjaft i gjerë. Dhe nuk përfshin vetëm qendrën spitalore, por është i shpërhapur në të gjithë qytetin e Tiranës. Atëherë, praktikisht vëmendja kryesore ka qenë në përmirësimin e infrastrukturës së studentëve. Dhe për këtë, qysh prej 3 vjetësh, ne kemi paraqitur projektet para universitetit, të cilat sigurisht janë miratuar dhe janë futur në procedurën e prokurimit. Të gjithë ata që njohin procedurën e prokurimit, do të thonë, pra i bëjthirje njohjes së tyre në këtë drejtim, e din që këto nuk janë procedura të cilat fillojnë sot dhe mbarojnë mas një muaj apo nesër. Pra, marrin kohën e vetë në përputhje me ligjet dhe me gjithë platformën ligjore, qoftë akademike, qoftë akademike, dhe jemi shumë të kënaqur që një pjesë e tyre po përfundojnë tani. Po sigurisht që nuk kanë filluar para 2 muajsh, pra kanë të paktën 2 vjet që ne kemi paraqitur një program për, po themi, përmirësimin e kushteve në të gjithë mjedisëve tona të fakultetit dhe mund të them me kompetencë dhe me përgjegjësi të plotë, që mjedisët tona akademike janë të klimatizuara, tashmë pjesa më e madhe e tyre, më shumë se sa 75% të tyre, janë dhe me kritere ergonomike, po themi që i përshtaten tamam një procesi mësimor, bashkohor edhe modern. Sigurisht shumë shpejt do pajisen edhe nga ana audiovizuale në mënyrë të plotë. Janë tashmë të funksionale dhe ky ka qenë një thash një investim që ka vite që vazhdon. Sigurisht, për ne, protesta e studentëve është një pjesë e një lëvizje shoqërore, të cilën sigurisht e kemi mbështetur dhe kemi qenë gjithmonë në përkrahje. Ditën e dytë, mbasi filloi protesta studentore, fakulteti ynë më njëherë i hoqi të gjitha tarifat. Pra, pa qenë nevojshme që kjo të dilte ende si kërkesë e artikuluar nga ana e studentëve. Pra, sigurisht i njohim problemet tona, sepse ata janë pjesa më e rëndësishme e fakultetit tonë. Profesor, unë nuk naisha shumë dhe jam e sigurt që gjithë ata që e kanë ndjekur në këtë moment e kanë marrë informacionet e duhura, edhe ato pikpyetjet që kanë pasur. Unë ju falenderoj. Sigurisht që intervista me profesor Xhelatin Draçinin, edhe kirurg njëkohësisht i përgjithshëm, nuk përfundon me kaq. Ne do të jemi pak nga pak tek të gjitha ambientet e reja të Fakultetit të Mjekësisë, por edhe me një intervistë tjetër. Ju faleminderit. Jemi zhvendosur në një tjetër ambient, jemi tek njësia e projekteve dhe marrëdhëniet me publikun, edhe kam kënaqësi që intervistën e radhës ta kemi me profesor Ilir Ali Mehmeti. Do të kemi disa pika për diskutuar dhe një ndër to dhe para janë pikërisht degët që ofron Fakulteti i Mjekësisë. Përshëndetje profesor, mirë se ju gjeta. Faleminderit për gjithë angazhimin tuaj për mikpritjen e ngrohtë. Cilat janë disa nga degët që Fakulteti i Mjekësisë ofron? Faleminderit për interesim dhe shumë faleminderit që jeni këtu të pranishëm. Fakulteti i Mjekësisë është fakulteti i vetëm që formon mjek në sistemin arsimor të lartë publik. Patjetër shkolla e mjekësisë, pra mjekësia e përgjithshme, është boshti kryesor i këtij fakulteti, i cili më pas progredon natyralisht drejt 32 shkollave të ndryshme të specializimit aktualisht aktive në të katërta vitet e tyre. Degë tjetër e rëndësishëm, trunk tjetër e rëndësishëm është farmacia, 5 vjeçari plot, master i shkencor pra në farmaci,
dhe dega e tretë është shteti publik i cili fillon me një bachelor 3 vjeçar dhe më pas mund progredoj drejt masterit profesional 1 vjeçar, masterit shkencor 2 vjeçar ose masterin në menaxhim shëndetësor. Ndërkohë, mund të flasim pak, profesor, për aktivitetet që zhvillon fakulteti i mjekësisë? Patjetër, duke qenë se mjekësia vetë dhe të tëra shkencat shëndetësore janë në evolim të vazhdueshëm, është e qartë që neve duhet i paraqesim këto në mënyrë të vazhdueshme përmes aktivitete ose ekstrakurrikulare ose aktivitete të edukimit në vazhdim. Prej pak vitesh ne kemi filluar këtë punë dhe zhvillojmë afro 50 aktivitete në vit, të cilat pak a shumë një në javë, të cilat mbulojnë të gjitha sferat shëndetësore, mjekësore, dhe tentojnë gjithashtu të mbulojnë një boshllëk edhe të nevojës për edukim vazhdim të kërkuar me ligj pra sistemi të kreditimit punojësve të shëndetësisë dhe neve ofrojmë afro 230 deri 250 kredite në vit përmes aktiviteteve tonë, të cilat dua ta theksoj sepse është shumë e rëndësishme, janë të gjitha pa pagesë. Pra ne i ofrojmë këto kundrejt të gjithë publikut. Kuptohet, tu janë përfshirë, mund vinë dhe studentët tonë, stafi jonë, specializantët, por edhe profesionistë shëndetësisë të tretë, nga çdo lloj qyteti, dhe ti përfitojnë të gjitha këto pas një lloj pagese. Pra, çelësi jonë është dhënia e njohurive të përditësuara, sa më të avancuara, pa qëllim përfitim. Në kohë, profesor, diskutohet shpeshherë rrjedhja e trurit. Nga një anë është dhe pozitive se fakti që përthithën shumë nga vëndet e tjera evropiane e tregon që ne përgatisim mjek shumë të mirë, pedagog shumë të mirë. Nga në tjetër, mund të flasim pak për mundësit e punësimit që ofron pra fakulteti mjekësisë. Fatkeqësisht rrjedhja e trurit është një fenomen i cili ndodh, është real. Vuajmë jo vetëm ne, por vuan gjithë shoqëria, pra në cilën do sfert ndodhi. Në mjekësi në veçanti, vuajmë sepse numri i mjekëve është mërzitësisht shumë i lartë. Pra në fakultetet mjekësisë, pozicionet e punës, pra për t'ju përgjigjur pyetjes që më bët, janë pozicion akademik, pra pozicion mësimdhënës, ose pozicion kërkimor, i cili është aktivizuar si pozicion me ligjin e rritë arsimit lartë, ligjit 80/2015. Aktualisht, ky pozicion kërkimor ende është në fazat e tij dhe po vlerësohet se si do mund të krijohen vendet e punës për këtë lloj pozicioni. Prevalenti i madh është numri i mësimdhënësve. Dhe aktualisht, që tani që flasim ne, kemi konkurse të afura, më duket për rreth 10 ose 12 pozicione të tilla, të cilin mund të gjeni qartësisht në Agjencinë e Prokurimeve Publike, pas janë të gjitha të evidentuara përmes organeve kompetente. Duke marë parasysh që Fakulteti Mjekësisë ka afro 200 pedagog, gjithse kuptohet e këto edhe janë shifrat proporcionale të punësimit. Pra nuk mund t'i përgjigjemi dot asaj shifrës prej 200 vetësh mesatarisht në vit, 200-250 që diplomohen çdo vit, patjetër nuk mund të bëhen pedagog. Një të gjithë, është e vërtetë. Ndërkohë, keni një mesazh për ta mbyllur, profesor, për të gjithë studentët ose edhe maturantët, duke qenë se jemi në prag të zgjedhjeve. Keni një mesazh për to? Patjetër. Mesazhi është që për mjekësinë, për mjek do ketë gjithmonë nevojë. Pra nuk do kompjuter e shumë larg zëvendësimit të mjekut si figurë. Gjë që do ndodhë në fusha tjera në mjekësi, mjekësi do ketë gjithmonë nevojë. Kjo është e para. E dyta, duke ardhur pra nesh, jo vetëm do mësohen aftësit e forta, pra si të operosh, si të qepër, si të japësh një tretim, si diagnostikosh, pa tjetër është fokusion, por jo vetëm këto, po do mësohen dhe ca aftësit të tjera, tytësore, thonë disa, po të buta, thonë të tjerë, si këmgullja, si mosdorëzimi, si puna në grup, si aftësia komunikuse, të gjitha këto, si empatia, si ruajtja etikës ndaj pacientit, ndaj familjar, po dhe ndaj shoqërisë në përgjithësi. Të gjitha këto janë veti që çdo mjek duhet t'i ketë dhe çdo mjek i ka dhe mësohen, fillojnë mësohen në këtë fakultet. Pa tjetër duke u nisë nga një background excellent që kanë studentët tonë që arrinë fitojnë mjekësinë e përgjithshme. Profesor, shumë faleminderit. Ju faleminderit. Të dashur miq, kjo një vizitë tek ishte teje e veçantë, teje e veçantë sepse unë pash shumë punë edhe zero reklamim, kështu që më bë shumë qefi që përmes televizionit Ora edhe një vizitë tek të ditë e re, ne arritëm të përcjellim të gjithë punën e mrekullueshme që bëhet tek Fakulteti Mjekësisë.